Në fakt, unë personalisht do kisha kërkuar që Parlamenti i Kosovës, institucionet e Kosovës, vetë Zoti Kurti, të kërkojë ndryshimin e nenit të Kushtetutës që garanton vendet e rezervuara për serbët. Sepse mbajtja e 10 vendeve në Parlamentin e Kosovës për serbët është një luks i tepruar sot, kur janë të gjitha mundësit për të respektuar të drejtat e serbëve në Kosovë. Asociacionin dakord, por edhe në parlament, sepse dim që serbët në Prishtinë, në parlamentin e Kosovës, janë ata që kanë diktuar shpeshherë stabilitetin e qeverisës e Kosovës. Edhe para se të jepeshin gjithë këto beneficione që ju dhanë Serbisë, ju dhanë në emër të asaj që Serbia do të pranon të Kosovën. Pa. Serbia nuk po e pranon Kosovën. Atëherë, edhe paketat i sari, edhe gjitha çështjet e tjera duhet të rishikohen në kuadër të mbrojtjes së suverenitetit të Kosovës. Cilët janë armët që Kosova e mbron suverenitetin e saj, kushtetutshmërinë e saj, qeverisjen e saj, stabilitetin e saj. Pra, të rezervosh 10 vende për serb, për listën serbske, të cilët një herë paradite rrinë në parlament dhe votojnë kundër qeverisë apo votojnë kundër çdo ligji tjetër. Dhe pas dite shkojnë edhe bashkohen me grupe kriminale edhe bëjnë incidentet e ngjarë si kjo e bënskës. Atëherë, përse duhen këto 10 vende? Pra, ka ardhur kohë, kur them reformatim i dialogut, duhet që në dialog, duhet pa tjetër Kosovë, në qovë se Serbia i kërkoj një gjë, Kosova duhet i kërkoj edhe këte gjë, sepse duhet ketë një balans. Një balans. Pra, në qovë se duhet ketë një asociacion të komunave me shumit serbe, pa. Sigurisht që në emër të barazis, dhe diskriminimi pozitiv nuk duhet shkoj deri në këto nivele. Kur është caktuar në paketin atisari që të ketë 10 vende të rezervuara për serbët, është bërë pikërisht për të krijuar një... Duke parashikuar një afat një klim pozitive, një garanci për serbët. Po si e kanë përdorur serbët këte fuqi kushtetuse në institucionet e Kosovës? Absolutisht të diktuar gjithmonë nga Beogradi. Kur janë dhënë 10 vendet e rezervuara, janë dhënë që ato t'i përdorin për veten e tyre, por jo të dikton me telefon nga Vuçiç. Nuk mund t'jenë këto 10 vende një zgjatim i parlamentit të...